hapja e shkollave këtë vit ka një rëndësi të veçantë. Veç faktit që fëmijët tanë do të vijojnë në rrugën e dijes, do duhet të vijojnë përballjen me virusin COVID-19 dhe nuk do të jetë lehtë. Periudha e vjeshtëdimrit që po afron, përveç forcimit të kapaciteteve të sistemit shëndetësor, për të cilat kemi marrë masa nëpërmjet planit ton për vjeshtëdimrin, kërkon gjithashtu angazhimin e të gjithë qytetarëve, veçanërisht të çdo prindi, për rolin e rëndësishëm që duhet të luajë secili prej nesh për të frenuar përhapjen e COVID-19. Si prindër, duhet të marrim përgjegjësitë që na takojnë. Për të rikujtuar fëmijëve tanë rregullat e higjienës personale, për të mësuar se si vendoset maska dhe se si ruajtja e distancës dhe përqafimi me zemër të bën superhero. Të dashur prindër, bëhuni bashkëpunëtorët e parë me mjekun e familjes. Sinjalizojeni atë nëse ka diçka që shihni se nuk shkon tek fëmia juaj. Matini temperaturën e fëmijës para se të niset në shkollë. Ne duhet kontribuojmë të gjithë për shkollat të sigurta, për shëndetin e fëmijëve tanë, të mësuesve dhe të gjithë komunitetit. Të dashur fëmijë, e di që me zi prisni ditën që do të filloj shkolla, për të qënë sërish me shokët, me shoqet e klasës, për të rikthyer në bankat e shkollës, për takuar mësuesit, dhe ky është një moment i gëzueshëm për të gjithë ne. Por të mos harojmë se na duhet të zbatojmë rregullat e thjeshta që ju tashmë i dini. Duhet të mësohemi me maskën. E di që mund të jetë e bezdishme, por maska të mbron ty dhe mbron të gjithë ata që ti ke shumë gjanë. Ndaj, vendose maskën, laj sa më shpesh duart dhe bëhu një super hero. Në sfidën që na pret, një rol të rëndësishëm luan dhe mësuesi. Të dashur mësues, ju jeni të pazëvendësueshëm, jo vetëm për edukimin e brezave, për të cilën çdo familje dhe gjithë shoqëria ju është mënjose, por në këtë kohë të pazakont, keni edhe një rol tjetër shumë thelbësor, për ruajtjen e shëndetit të fëmijëve dhe ruajtjen e shëndetit të vetes tuaj. Nëse vini re diçka të pazakontë tek nxënësi, raportojeni te koordinatori i shkollës në mënyrë që të izolohet në çdo rast dhe të kufizojmë sa mundemi përhapjen e infeksionit. Pa haruar gjithashtu kujdesen për veten. Për çdo shqetësim, duhet të kontaktoni koordinatorin e shkollës dhe mjekun e familjes. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri të plotë për t'u përgjigjur çdo problematike, si dhe për të identifikuar dhe izoluar çdo rast të dyshuar. Nuk duhet të lejojmë që të kemi rritje të transmetimit të virusit. Nuk duhet të ulim vigjilencën në asnjë moment. Rihapja e shkollave është momenti më i mirë për të treguar që shëndeti dhe mirëqenia e fëmijëve janë aq të rëndësishme për ne, ndaj nuk duhet të lejojmë asgjë të na cënojë shëndetin dhe përparimin e fëmijëve tanë dhe shoqërisë tanë. Suksese me zemër.